Është rrit leku, është bërë burë, miqtë të dashur, e kafshoj e euron, e mori në qafë, ja mori fityren valutës europiane. Ndërkohë të rikthehemi temës për diskutim që patëm që nga ora 7:00, opinioni juaj për djegjen e mandateve të Partisë Demokratike, dhe tani kemi në studio një ish deputet të kësaj forse politike, por fundi ata të gjithë tashmë janë ish. Fatbar Kadilli, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Si shkojnë punët njëherë? Përgjithsisht mirë. Me zgjimin si ke marrë dhënë? Jo, nuk kam probleme, jam mësuar, kam bërë ushtri dikur, kështu që jam mësuar gjë më herët. Qartë, pak veta pas keni bërë ushtri të PD-s, se problemi i madh gjesh element të opozitës që të vinë në emisionin e mëngjesit. Përgjithsisht kanë qenë fillojnë nga ora 12 e tutje intervistat politike, apo thjesht shijoni atë zgjimin. Ndoshta është edhe për të pritur që të dalin mesazhet e para zyrtare dhe të jenë konformistë me. Qartë, unë nuk jam nga ata, kam. Jemi konform kryetarit e tmeshme. Ndërkohë ata të PS-s si duket i marrin qenë dark direktiva se vin këtu, nuk e kanë problem, edhe pse nuk e kanë shumë qejf. Kanë ca specifika ata që duhet të jesh mirë, cilësh mirë, thosh gjërat e duhura, por jo në këtë emision jemi përgjithsisht politikisht jo korrekt, i ngacmojmë ata të opozitës kur vin, ngacmojmë ata të opozitës, vetëm ata të LSI-s nuk di ç'ti thuash më përpara. Me LSI-n si keni marrëdhënë togo? Nuk këto 24 orë të fundit flas. Un vet nuk hyke pjesë e partisë merret me aleancën, merren vetëm me pjesë të brendshme të partisë dhe me komunikimin e partisë me popullin. Sa mirë, sa mirë, praktikisht do ma lejosh batutën? Patjetër. Si Elisa Spiropali i PD-s, domethënë. Se dhe ajo merret me komunikim. Nuk do doja të më shifni njerëzit si të tillë, do ishte fatkeqësi. Sinqerisht do pranoja çdo lloj krahasimi tjetër. Shumë keq jam me këtë deklaratë të kohë fundit, ajo dhe Skënderbeu i saj, domethënë se çka çu bën dhe filma, çka për të dalë si blok. Shpeshherë në politik bën deklarata që ndonjëherë nuk janë në natyrën e njeriu, sepse individi politik nuk përputhen 100%, por në rasin e saj duke sikur ka përputhje fatkeqësisht. Po, e shijon atë lloj tmerri. Ndërkohë, deklarata e Lulzim Bashës për shumë nga elementët radikal të opozitës ka qenë e mirëpritur, e kërkuar prej pothuajse një viti, gati që pas zgjedhjeve më një herë kur dolën deklaratat e para për manipulim zgjedhjesh për vjedhje votash, u kërkua një farë djegje mandateve, edhe pse e kemi diskutuar edhe në këtë emision me persona të tjerë politik. Me sa duket atë aso kohë Bashës ja vun dy këmbët me ikputës ndërkombëtarët që nën Z i thanë që do ja njihni zgjedhjet e Ramës me apo pa Partinë Demokratike, dhe me sa duket tentoi të ruante monopolin e opozitarizmit Basha me televizje. Ama tani erdhi momenti për djegjen e mandateve. Para një herë sa të përgatitur ishit të gjithë në PD për një qendrim të tillë, edhe në kampin opozitar më në përgjithësi, se e keni trenin me shumë vagona tani. Është e vërtet, po brenda PD-s kishte presion ndaj kryetarit. Patjetër ka pasur nga baza e partisë prej shumë kohësh. Ky ka qenë një debat i përhershëm në çdo mbledhje brenda partisë, në degë të ndryshme. Gjithmonë është për çfarë i doni ato mandate, për çfarë i mbani ato mandate. Dhe ndërkohë edhe nuk shkonte PD-ja në parlament. Herë edhe nuk shkonte, si janë. Ajo marrëdhënie e famshme e kushtëzuar me kushtëzuar në parlamentin është një nga çështjet e bojkotit. Së është bojkot, do se ti akoma e ruan aksionin. Po shkon në komision. Shkon e ambasere, provokon, bën... Por mban një kaos. Ne kishim një çështje që ishte vetingun politik që zgjodhëm si kaos tonën, dhe menduam që kapitalizuam... Po flasim për periudhën e fundit. Pas zgjedhjeve. Kjo ishte një nga kauzat që besoj se ushqeu goxha mirë debatin publik dhe u interpretua mirë. Gjithsesi, ti kthem pyetjes, antarësia, baza e partisë ka kërkuar rregullisht me presion këtë gjë. Ndërkohë që më shumë se sa si një akt racional kërkoi si një akt radikal. Kërkoi si një akt, jo më tepër se një akt racional, pra i menduar, kërkoi nga baza e partisë më tepër si një shprehje e fortë për të ndar ujrat me krahun tjetër. Do të kemi parasysh që ajo që përmendët pak më parë marrveshja për të hyrë në zgjedhje, një marrveshje shumë e sforcuar, shumë në minutë të fundit. Po, sigurisht. Mënyra se si u përdor mbi të gjitha nga Rama dhe se sa u dëmtua PD-ja nga marrveshja bënin që vet baza e partisë të kërkonte një ndarje nga ajo, dhe akti më radikal do ishte kjo. Megjithatë, thjesht për të dëshmuar që e ndar nga kundërshtari dhe nuk e flirt me kundërshtarin, nuk do ishte e nevojshme të shkonim në këtë lloj veprimi radikal. Pra nuk do t'i nënshtroi pjesa e arsyeshme e partisë, pjesës instiktive të partisë. Edhe pse ky debat vazhdoi për një vit e ca. Momenti ishte që e ktheu në favor të, pra e bëri dhe të arsyeshëm momentin, aktin e daljes,
nga ose braktisjes parlamentit, lënies mandateve, ishte momenti kur Rama tregoi një arrogancë sistematike gjatë gjithë vitit kaluar, hapi disa betejë, jo vetëm me PD-n. Betejë për teatrin për shembull. S'është betejë me PD-n, është betejë me artin, me qytetarinë, me gjithçka. Një vit e pak e mbajtën protestën artistët e intelektualët dhe qytetarët. Dhe qytetarët. Betejë tjetër me Unaznëre. Me Unaznëre. Tek ishte u angazhuat më shumë. Patjetër, edhe teatrin e kemi mbështetur, por i kemi mbështetur në distancë të shëndetshme, sepse protesta është e tyre, dhe kjo është thirrje, mbështetja është e jona. Por protesta është e tyre. Sigurisht. Ne në Unaznëre jemi prezant, por ata janë atje gjithmonë. Ne jemi për t'i mbrojtur, për t'i mbajtur atje në të organizuar. Betejë tjetër ishte me studentët, dhe kjo nuk ishte betejë me PD-n dhe kundër PD-s. Okay. Ishte betejë me qytetarët, dhe në këtë moment Rama shpalli armiqësi jo vetëm me opozitën, që deri diku në Shqipëri është tradicionale armiqësia opozit-opozit, por e kputi fillin që e lidh një qeveri me qytetarinë, me votuesit e vet, e kputi në shumë elemente të veta që s'kishin lidhje drejt për drejt me PD-n. Nga ky moment protesta e PD-s e ka përceu dimensionin politik dhe u bë jo një protestë opozitës politike vetëm, po u bë një protestë qytetarëve opozitar, padyshim me në krye Palca është opozita politike. Ky ishte momenti final që Bashkia dhe e përdori që kuazi referendar, pra një moment që ngjante një referendumi, sepse të jemi sinqertë dhe vetë, jam që nga dita zero në politikën e Shqipërisë, pra kjo kur filloi në 80-tort 90-s, deri më sot nuk ka pasur protest me atë lloj përmasje që ishte dje. Ishte një protest me një përmasje të jashtëzakonshme. Mos merrem me ngjarjet, shohim numrat që ishin në protest. E kuptoj. Ishte më e madhja që është bërë ndonjëherë. Mos hym numërimin. Po to kishte diskutime në çështjen e numrash, kam përshtypjen se do i kishim pal gjithë ato pamjet me dronë se na i servinin mediat pranë majorancës që jashtë sa pak. Media pranë majorancës. Edhe pse e bët një gafë të RD aty, bët një Photoshop të vogël që u dekonstrua pak. Atë dikush e ka hedhur, edhe unë isha viktimë saj, sepse pash mendova se ishte fotografi e momentit, kam qenë mes turmës, pash moment, mungesa të syzeve për ta parë me kujdes, sinqerisht. Në duhen njërë dhe lentet për të parë më mirë në telefon aty në Rumuj, e hodha direkta dhe pas pak e mora vesh nga reagimet e disave që është Photoshop dhe hoqe. Okay. Por numri, po të ishte majoranca dhe të kështë parë numrat vegjil, do të në i kështë dhenë me dronë si herë të tjera, që i numëron të nga sipër. Ja, kaq në këtë segment këtu, kaq metra katror për kaq për aq. Ndërko, pati një acarin të mesazh shkruesve që na ndjekin në këtë moment të live do të kthehet në 0699292646. Ju dini që si thoshte edhe Berisha, për mua ju jeni të parët, ndërsa për mua realisht ndjekësit tan janë të parët, ndaj do mlejoni pak të lexoj mesazhin. Është shumë i tregim patjetër. Sigurisht, ishte politikisht korrekt edhe ky. Mirëmëngjes Flavë, sa për temën, çfarë kanë pritur që s'i kanë ndjekur akoma, ndërsa një tjetër na thotë Bashkia do bëhet lider nëse në këtë moment do kryej reformë demokratike, sistem kod zgjedhor, demokracinë vërtet, është momenti për një ndryshim të madh, ndërsa një tjetër na thotë nuk ka rrugë tjetër, Flavë, ky popull po shkon poshtë më poshtë, është Marta. Dhe një tjetër thotë pa ndryshime PD është e pabesueshme, në fakt keni vuajtur shumë në kredibilitet politik dhe social në vitin e fundit. A ishte ky momenti ndoshta që Lulizim Basha të bëjë lideri edhe de jure i Partisë Demokratike, jo vetëm edhe de facto, jo vetëm de jure? Bashkë është në mënyrë absolute lideri i partisë, pavarësisht absolute jo tash. Është lideri i partisë sepse në rrjetet sociale është për këto batuta. Se me kë konsultohet më shumë Basha me një individ apo një individ tjetër, kjo është tjetër çështje. Nëse ju keni parasysh influencën e zotit Berisha në mënyrë absolute, duket në shesh influencën e zotit. Në mënyrë absolute zoti Berisha është një person që kushdo në politik, në çdo lloj kampi po ta marrim, do donte të kishte pranë vetes një njeri me aq shumë eksperiencë politike. Mendoj për veten, domthonë të kishte pranë një gazetar nga më të mëdhenjtë e historisë. E kemi Antibetën në këtë televizion, kështu që i kemi mirë punën pra, atë aspekt. Ju nuk do të doni të thonit që nuk komunikojnë me Antibetën sepse jam unë, është emisioni im, është gjithçka e imja. Natyrisht komunikon me qytetarin, komunikon me të tuturin, komunikon me këto. Dhe politika në thelb është marrëdhënie, komunikimi. Atë çfarë kanë mendje dikush që beson politikisht, atë e hedh nëpërmjet komunikimit. Okay. Dhe zoti Berisha padyshim që ka influencën e vet në Partinë Demokratike, por kryetari i partisë është Lulizim Basha dhe vendimet shpeshherë janë jo në të njëjtin gjatësi vale me ato që ka artikuluar zoti Berisha. Sigurisht, po çovësh listën me të cilën ai u paraqit para zgjedhjeve në 2017. Po edhe çështja e djegjes mandateve, zoti Berisha ka artikuluar këtë që në vjeshtën e 2017-s, dhe sot jemi një vit e gjysmë mbrapa që ne arrim në këtë moment. Me stilin e tij zoti Berisha pastaj do ta kishte bërë shumë më herët. Zoti Basha ka një dallim nga kjo gjë sepse ka një
qasje më institucionale, më durueshme, më lojale me sistemin. Kjo është ajo që quhet qenie institucionale. Pra, sistemi duhet konsumuar në të gjitha hapat e vetë institucional. Okay. Ky sistem u konsumua. Domethënë, ju përmendët pak më parë çështjen e votimit në 2017-ën. Ndërkombëtarët absolutisht na i futën dy këmbët në një kputë, thanë, "O hyni në zgjedhje ose ne do t'ja njohim zgjedhjen e Ramës edhe pa ju." Imagjino PD-un me 28 deputetë. Normal. Do kishim një parlament qesharak, por do kishim një parlament ku opozita kryesore do ishte alienuar, do ishte jashtë. Do ishte një, do ktheheni opozitë guerilës ndoshta, për fat keq. Për fat mirë, ndërkombëtarët pra si partner serioz të këtij vendi dhe dashamirës sugjeruan një gjë që ishte më racionale me më tepër dhimbje për ne. Da. Nuk u kuptuam ne që do ndodhte ajo që ndodhi. Nga ndërkombëtarët nuk u kuptuam edhe nga një pjesë e shqiptarëve, por zgjedhjet e 25 qershorit faktuan shumë gjëra edhe për ndërkombëtarët. Edhe për hapjen e kanabisit, edhe për dorimin e parave. Vetë OSBE Odiri thot 22% të pyetur. Nisë, OSBE Odiri nuk është për të marrë shumë seriozisht. Thot 22% konfirmojnë që ju kanë ofruar para në shkëmbim të votës. Por mua si s'm dha njeria si lekë vëlla për votën. Po ti aq i shpallur se e ditë për ditë në mikrofon, të gjithë dinë se çfarë mendon. Merr. Po s'ka gjë për ca lekë unë ndroj votën, punë madhe se jam i shpallur. Unë them, unë dal me grushtin kështu edhe prap votoj PD-n, po mban në lekë ju, po nuk ofron. Ju nuk paguani këtë gjë, keni këtë japin paratë ato që japin. Fatkeqësisht unë kam vetëm votën time, merri madh në këtë vend. Ndërkohë zoti Gadilo do të pyesë pak, pati dje një farë zhvillimi që po krijon ca pikpyetje. Dolën zëra të opozitës të mbështesin, Agron Duka ofroi ato tre vendet në listë që kishte edhe pse s'ka mandate deputeti. Fatkeqësisht lëvizja agrare, Koço nuk është shprehur, Koço Kokdhima, dhe çuditërisht Monika Kryemadhi nuk po artikulohet publikisht, njerëzit po thonë, mos ishte shumë e papritur kjo lëvizje për LSI? Nuk besoj. Unë vetë në premisione e kam parandier në javën e kaluar e kam përmendur qartë që protestat e takon qytetarëve, qytetarët do zgjedhin mjetet dhe mënyrat se si do shprehin revoltën e tyre, ndërsa opozitës takon mbaj qëndrime politike. Dhe qëndrimet duhet ishin të qarta, të forta dhe ndarëse. Kjo që në çfarë kam artikuluar personalisht në dy javët e fundit, publikisht, do të thotë që vetë unë prisja që të kishte një vendim të qartë, të fortë dhe ndarës. Kjo është ndarja. Nuk mund të vazhdim të jemi më fasadë, nuk shkon. Nuk shkon sepse ka kaluar çdo përmas. Unë një kryeministër që arrin deri në 2019 të bëjnë ngjarje të ngjashme me 91-shin, anti-tim, blidhet në dorë. Alis. Nuk shkon kjo gjë më në kulturën politike të sotme. Është shumë e kapërcyer. Një kryeministër që ka shkëputur gjitha lidhjet me edhe me bazën e vet, me elektoratin e vet. Unë jam i bindur që ka votues të majtë, ndoshta asnjëherë nuk do ta votojnë Partinë Demokratike, po sot nuk e mbështesin më dot kryeministrin e partisë tyre. Qartë. Ndërkohë, siç kemi një pyetje interesante dhe çuditshme, e para Basha nuk është lider, kush është ai që çon deputetët e PD-s drejt djegjes së mandateve, përse ka votuar populli për t'i djegur, dhe kishte të zëra dhe nga PD-ja në fakt, që po lexoja në rrjetet sociale që nëse ne dalim nga parlamenti, dhe me propagandën që ka Rama e ka shumë kollaj të na mbysi dhe të defaktorizohemi. A shifni kështu në këtë moment apo kjo çon vendin në zgjedhje trakoshme sipas jush? Paktën sipas Kristaq Kumës ish kreu të KQZ-s. Natyrisht që keni një skenar tani për çfarë ndodh? Patjetër që ka një skenar, por ti je në një tango, nuk e bën dot vetëm skenarin. Ti mund bësh skenarin tënd, por kjo nuk do të thotë se ai tjetri do ri. Okay. Për ta bërë më thjesht për qytetarët, është një ndeshje futbolli që ai tjetri mbrohet. Ti gjuan penaltin ta bësh gol. Ai thotë, sigurisht. Ti gjuan ta bësh gol, ai hidhet ta presim ose bësh ti gol. Domethënë kjo është një jep e merr, domethënë ne jemi të vendosur, do prandaj e përsëris shprehen, vendimi duhet të jetë i qartë, i fortë dhe ndarës. Ne duhet të jemi të qartë, të fortë, të jemi të qartë për një gjë. Kjo nuk është një rrugë lehtë. Në mënyrë absolute nuk është një rrugë lehtë. Pushteti kushton. Është një rrugë që do kushtoj shumë Partisë Demokratike, do shumë më tepër energji për të zvendosur edhe ato që thot ai qytetari që pyet që si thua vëmendja do jetë e monopolizuar tek parlamenti i Ramës ose i do vazhdojë të tjerë. Do filloj pra mjetet i ka më shumë ai. Ne fitojmë diçka tjetër. Është si ju thatë më parë besueshmëria. Njerëzit sot të besojnë më tepër. Por kemi prapë mesazhe pikërisht për besueshmëri. Kjo është çështja pika dobët e PD-s. Kur kuptojnë që njerëzit kur kuptojnë që ti je ndar me të keqen, nuk bën teatr. Një nga akuzat që kemi pasur ne kanë qenë që protestat tona kanë qenë shumë europiane, shumë të buta,
sepse njerëzit kanë shumë revolt dhe mendojnë që revolta duhet të shprehur patjetër me akte dhune. Nuk është kjo. Dhe ngjarje edhe protesta fundit. Nëse nuk kam çështje tjetër në fakt. Dhe protesta e fundit, shumica shqiptarëve kanë të. Ne duhet të jemi të qartë për gjërat që bëjmë. Nëse mbledhim njerëzit në protestë, ne duhet në radhë parë të demonstrojmë që një shumicë shqiptarësh janë kundër. Ajo që pam pardje ishte një shumicë dërmuese, se kur merr njeriu rrugën të vinë protestë, qoftë nga Tirana, qoftë nga një qytet tjetër, do thotë që ka bërë një gest fort politik. Dhe një gest i tillë politik nuk është i vogël, është më shumë se sa dita e votimit. Ja kuptoj. Do më lejoni një pyetje ta përcjellim pak zërin e Forumit Rinor Eurosocialist Shqiptar, ku dijon progresistë, kanë filluar kanë rikthyer termat e kohës nanës, progresist po riquhen tani më. Çfarë duhet të digjte PS pas 21 janar dhe zgjedhjeve lokale të 2011-s sipas logjikës suaj mbi protestën dhe zgjedhjet? Se edhe ju keni pasur ca raste kështu, ju s'po do flas në historinë. Në zgjedhjet e 2009-s, Partia Socialiste ngriti një kauzë kundër zgjedhjeve. Hap kutit ose largo dhe mbi të gjitha ka qenë ajo më e bukur fare, mbahu rrushdie. Ajo kishte kurë vepra. Rrushdia ishte një gjë që solli. Rrushdia ishte një gjë që solli favor Partisë Socialiste sepse komisionerët e Partisë Socialiste u larguan. Bën një skem që kanë përdorur në 96-ën dhe natyrisht komisioner naiv që përfaqësonin partinë demokratike kanë menduar që u bë detikos dhe kanë bërë një zullum. Sepse në Rushdi rregullisht po shikosh rezultatet, PD-ja fitonte me diferencë 300 vota. Jo fitonte, fshat që voton djathtas masivisht. Qartë. Dhe për ta prishur atë kuti, një nga skemat që përdornin ishte që vet socialist i lejonin ose i hidhnin vota për të bërë rrëmujin, prishnin procesin. Dhe kjo është një idehen. Është shumë interesante të studiohet, se ju e shihni nga distanca ju si gazetar, por shumë interesante të studiohet sjellja e komisionerëve. Kan taktika nga më të çuditshmet që i zhvillojnë vetë, shkatësi nga më të çuditshmet për t'i prishur apo për t'i ndrequr zgjedhjet. Të gjitha palët. Nuk. Dhe në Rushdi ndodhi një nga këto. E prishën kutin qëllimisht që të unë preferoj të numërohesh. Unë preferoj ato të Shiakut që zgjeshin me karrige komisionerët, kush e mban atë video në pelë. Është në ndroqë ajo. Në ndroqë, pas ka qenë. Kërkoj ndjes. Ajo është para. Nga ditë 8 vjetësh. Nga kati dytë fluturonin tavolina karrige. Dhe gjithsesi që të kthehemi ke ti ke dhe përgjigje pyetje freshit, freshit. Ka një gjë. Partia Socialiste nga ato zgjedhje nuk kishte asnjë provë të vetme manipulimi. Ndërsa ne sot atë që paralajmëruam, e dhan qartë edhe përgjimet që zotron prokuroria. Po, sigurisht. Kryetar të Partisë Socialiste që dritonin fushatat në Durrës, Vlorë, Dibër, Kavaj, janë përgjuar duke komunikuar me bandit dhe duke i falendëruar ata për blerje votash. Po, sigurisht. Ku jeni, thot ai, të hënën, vit ju takoj, t'ju falenderoj për votat që blet. Tani këtë e kemi, ai më të bëhet po të gjeni një gjë të tillë socialistët, do kishin bërë shumë herë më tepër zhurm dhe do kishin bërë shumë herë më tepër reagim agresiv për të përfituar nga kjo gjë. Ne kemi qenë shumë të duruar për këtë pjesë. Pse? Unë kam provuar vetë dhe e kam kuptuar që nuk ishte më zgjedhje, jam bindur kur patëm zgjedhje të parakoshme në Dibër. Dhe unë pashë se si një bastion i djathtë kthehet në një fitore. Po siç e Dibër me po fati me fitore me gati 5000 vota. Po. Ndërkohë që ishte shkarkuar kryetari për një skandal erotizmi dhe ku në një nga zonat më konservatore të Shqipërisë janë më fanatikë se sa zonat e tjera dhe këta tani fanatikët nuk u turpëruan nga ato nën kryetar se kishte ndërkohë ishte në bashki Rrema. Jo, ishte nën kryetar, ishte mjek. Se ishte, jo, ishte pjesë e fushatës. Kishte qenë pjesë e fushatës. Patjetër. Por nuk ishte ai, ishte mjek, ndoshta i bën ndaj dëm spitalit se hoqën një mjek të mirë që kishin. Zotrinë respektoi si mjek, po zgjedhjet i politike. Qartë. Dhe Dibranët konservator, tradicional, me namus, nuk u turpruan nga gjesti kryetarit bashkisë më parë socialist, Shukriut, por vajtën e votuan masivisht, Shukriut me zifitoj me 500 vota, kur unda vota e demokratëve në 3-4 kandidat. Kur kishit probleme me kryetarit. Kur kishit probleme tona ne. Ndërko, kur ne ishim të bashkuar, dhe nëzorëm një deputet që dorëzon mandatin, një zëndës minister, një rritë ndërruar, profesore, që, kishte, që asë nuk kishte drejtë votën në Peshkopi. Jo, kishte, por nuk kishte kjo problemi, dhe kjo një rritë ani, humbet me 5.000 vota. Dhe kjo të regon që ka një që nuk shkonë. Dhe qërë nuk shkonëte, ishte që në të gjitha zonë... Ndërkohë që bashkuat dhe ishë në kryetarët e rrymave, fraksioneve. Të gjithë bashkë, të ndarën e humbë me 500 vota, të bashkuar dhe me avantajin moral të shkarkimit. Mos të bëtë gjithë fushatë, kemi qënë gjithë
Partia Demokratike. Të gjithë deputetët kanë qenë atje. Kam ndetur unë një muaj në tip. Qënë keni kënaq me Jufka atëherë dhe po, si përfundim një Jufkë të mirë spektakolare ditë e zgjedhjeve. Diferenca ishte qartë. Unë di raste konkrete se si drejtues të policisë ndihmonin njerëzit që shpërndanin para natën. Dhe u filmuan, ndolën të filmuara. Do më lejoni prapë mesazhin Nami Zi, me mesazhin mes sa duket janë përndezur njerëzit nga deklarata për lënien e mandateve e para. Kjo Sara na thotë ndryshim rrënjësor në PD, pak të nuk ka si të vinë në pushtet, ndërkohë shumë mirë bën që i djegën. Më në fund thot dikush, nëse deputetët e PS-s janë hajduta, të jeni të sigurt se deputetët e PD janë grup banditësh, horra, gjithçka janë, thot Rezi. Pyet e Kadillën, a është dialoguar me aleatët për digjen e mandateve, apo e ka bërë me mëndin e vetë? Dialogu ka qenë, besoj, sistematik mes aleatëve, dhe reagimi i aleatëve që ju përmendët të tregon që kanë qenë të përgatitur për këtë gjë. Unë nuk jam ke pjesa, thashtë edhe më parë, nuk jam ke pjesa e partisë që merret me aleatët, nuk mi afton pjesa jonë. E lem pjesë në aleatëve, pse nuk i depolitizoni komisionet zgjedhore? Do ishte gjë e domosdoshme. Do ishte gjë e domosdoshme. E mbështes absolutisht. Mund të ishte robotizoni fare, do ishte më jo, ndeshme. Jo, ne kemi kërkuar automatizimin nëpërmjet votimit elektronik, ai është robotizimi që ju that. Do ishte gjë më e mirë që në Shqipëri të depolitizoheshin, sepse unë vetë kam vuajtur si deputet, jemi sinqert. Kur unë vetë di kë komisioner, kam qenë kandidat, kam qenë deputet. Kam një borxh moral te ati personi, të cilit çdo deputet, jemi të sinqert, e ka zgjidhur duke i mundsuar në punë, në zgjidhjet që ti gjej një vend pune atij apo familjarëve të tij kur vjen pushtet. Po kjo, po pse duhet të jemi në borxhe të tilla dhe detyrohemi pastaj të përthyjmë administratën sa herë që ndron pushteti? Qose duam të kishni edhe pastruset siç bëjnë. Po, edhe kjo ndodh, edhe ndodh edhe prej kësaj, edhe prej kësaj, jo se është i vetmi. Dikush thotë nuk besoj se do vinë në pushtet me sjelljet që bënin parlament, jam qytetar, jam demokrate, por natyrpreroni me boj, fëmijët kur i shohin çfarë thonë atyre, fatmirësisht nuk do jenë më në parlament fare. Zoti Kadilli, mund të kishim vazhduar këtë bisedë, po pse ta teprojmë me dozën e kafeinës, për shembull? Do doja t'ju falenderoja për vizitën tuaj në studion ton dhe t'ju përshëndes dhe t'ju uroj një javë të mbar. Faleminderit, do ju përftesën dhe titulli i misionit pëlqen shumë. U bindet ju dhe të gjithë demokratët që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Jam i bindur plotësisht. Kryeveprë, miq të dashur, një shkëputje vogël publicitare, kthehemi me të tjera çështje live në ITV Radio 105.7.